Yedi. Sus kalma. Kalma yok. Bir daha ben atıyorum. Bak bak. Bir Questa cosa dici una? Cosa dici una? Come mai mi hai dato un attimo? Sono io mi cacchiato. Papa. Thank you.
Je bëjë të safet. Ma shumë të safet. Ja, hoja të shumë, hikje ato. Ja, në finë të majë, ma në shumë të të donë, në vabim prapë. Ja, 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 Ne, ne mu do pidat e çon. Po bire këtu, ne bire në Dai fare. E oi. Già nu che una serie. Io qua. Buon gioco. Stare qui. Già bisogna fare una battaglia. Thank you.
Ne no, aç to. Dă-ne pală tu arăși.
Ashtu, i, apu largo që që të si? Largo që që? Kajde mi. Që që? Ti përës. I thë që agë në Ja, det är då. Så stänger jag ner i det.